Zuve sana lendin te lagu fustanino te pombli vietrondelin o ti aje pie bandili don bandilin ta coven rug te tha ke mi tasmon o te prende no te stuna te dielon me domos do Vajza e bante sekret Kur e mori veshi ati Donte ta bënde lanet Vajzës ke vajtur në mosh Vjeqe je pesën vëdjet Shtu tesh dashuria ty Papa i të marton të vet Do të manoj, do të mar Se jam djallun, do qatë djall sërish në studio pas hapësirës muzikore dhe në këngën e fundit kishim Renato Zeqollarin, të cilin e kemi edhe të ftuar sot në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Dhe të falenderoj që pranove ftesën e emisionit të mëngjesit. Faleminderit edhe ju. Atëherë, Renato Zeqollari, dy fjalë për të gjithë ata që nuk ju njohin. Pothuajse shumica besoj pogradec me një, sepse nuk jam i ri në këtë fushë. Në këtë fushë të muzikës. Njihem si këngëtar instrumentist. Kam 10 vjet pothuajse në fushën e muzikës. Megjithëse në fillimet e mia kam pasur shumë dëshirë futbollin. Me atë kam filluar. Por pasaj, meqense edhe babi im është muzikant, fizarmonicist. Ai më ka shtyrë drejt muzikës. Dhe më futin gjak, pastaj kam vazhduar. Rodi vetë dhe muzika. Renato, ju keni mbaruar arsimin për kanto, apo thjesht ka qenë pasion kë? Unë kam ndjekur disa kurse për piano, në Pogradec, me profesorin Luan Murrizi. Po? Para 15 vjetësh. Pasaj, për piano nuk konkuroja dot në shkollë, sepse duheshe që të yja që në klasë të parë për piano, dhe pasaj duhet të konkuroja në lice. Dhe vazhdova për fizarmonik, bera disa kurse me profesor Gjuvi, në Pogradec, e njohin, besoj. Po, e përshëndesim. Përshëndesim. Pasaj konkurova në lice, aty e kam fituar për fizarmonik, piano sekundare. Edhe që aty pasaj kam perfekcionuar edhe këngën, edhe muzikën. Në përgjithësi, ku luaj fizarmonik, piano,
edhe në disa këngët që... Renata, po pse pikërisht në fushën e muzikës dhe jo në një fushë tjetër të artit? Sepse e provova, të thashë, e provova futbollin, po... Ishte heci në futboll. Po lodhesha shumë, nuk e bëja. Përsa muzika është edhe kënaqësi. Po aty u përshtata, nuk e di. Kënaqësi sigurisht që është, po është me të dhënë, domethënë, unë aty ndjehesha mirë dhe atë vazhdova. Aty u ndjeva mirë, domethënë, dhe... Po rëndësi ka që njeriu bëhet të shëndihet mirë në fund të fundit, apo jo? Po, po. Pavarësisht se të gjithë themi është futbollist, është muzikant, ka si ndjehet mirë vetë personazhi në ato momente. Renato, sa këngë keni publikuar deri tani? Unë jam munduar gjithmonë që mos kopjoj, mos bëj këngë të tjerëve, kur i thonë, dhe jam munduar të krijoj vetë. Edhe kam krijuar disa këngë vetë, si popullore dhe balada. Dhe janë 4-5 këngë që kam krijuar bashkë me videoklipe. Dhe kjo më ka pëlqyer që të kem një identitet timin, pak apo shumë ka rëndësi, por njëm me ato këngët e mia. A i shkruan dikush këngët e tua, apo i shkruan vetë, kush t'i kompozon? Tekst shkruajt pra kompozitori e vetë, apo ke një grup që u bashkëpunoni gjithmonë? Teksti i këngëve që unë kam krijuar është nga poetë të ndryshëm, jo poetë zyrtarë, kërë i thonë, por poetë që kanë bërë disa këngë të ndryshme në fushën e artit. Pasi unë mbarova shkollën e mesme në Korshët, të Tashko, aty pasaj unë ngranova edhe me muzikën live, të cilën kam ushtruar për gati 7 vjetë me radhë pas shkollës, në restorante dhe lokalet të ndryshme, si po Bradecë dhe në Tiranë. Dhe këtu kam marrë një eksperiencë të ndryshme nga shkolla dhe të veçantë, si në fushën e këngës dhe të instrumentit. Në studio kemi pasur shpeshherë të ftuar artistë nga fusha të ndryshme. Pra jo vetëm nga muzika, por edhe nga letërsia, shkrimtar, poet, fotograf, piktor, aktor. Për të gjithmonë i kemi pyetur se çfarë i frymëzon, i kemi pyetur gjithmonë, çfarë i frymëzon ata? Po ty, Renata, çfarë të frymëzon në këtë fushë të cilën je në muzikë? A ka një muzë, si e personifikon ti muzën tënde? Në muzikë, jo vetëm unë, po besoj shumica, i frymëzon vetëm dashuria, dhe kryesisht vetëm dashuri si i këndojnë, po themin e 10%. Dhe ata që i këndojnë dashurisë, besoj se del muzika apo edhe kënga shumë me arrirë, se sa të bësh një këngë formale. Dhe po them që vetëm dashuria dhe... Pra vetëm dashuria. Do me thënë, çdo këngë që ti ke ndjerë, pra është një pjesës dashurie nga jeta jote, le të themi. Nga jeta ime nuk mund të them 100%, por një fantazi, mund të them, një fantazia ime që... Pra për gjithë publiku nuk po shprej dashurin të ndë për dika. Ne kemi këshu që kur në kap diçka, ulemi... Kam ndodhur edhe disa herë që mund të ulesh, mund të thua që duat të krijoj diçka, ule dhe nuk arrin dot të bësh asgjë. Thjesht aja kur vjen natyrshëm. Dhe se di edhe kur të vjen muzende. Nuk e di, jo. Nuk e di asë. Nuk e di asë. Kemi dhe një material tjetër gati që të ndish një bashk? Olsi, oke, e ndjekim. Në gjojnje. Sa kur tot nuk fola,
i ngrirëm rekuje. Jem ka që bubu, si unë si ajër tingu drite. Sa kur do të më fola, i ngrirëm rekuje. Kujtimet të zgjohen, si fërsh fërim këmishe. Për bishta torën time, aj shumë me bukurishe. Kujtimet të zgjohen, si fërsh fërim këmishe. Për bishta torën time, aj shumë me bukurishe. Ishe ka që bukur, të vona erdhën lotë. Vetëmi e ftohur, strukur, si ujë, si ajër ishem. Ti ishe ka që bukur, kujtimet të zgjohen, si për shfërim këmishe. Për bishta torën time, aj shumë me bukurishe. Kujtimet të zgjohen, si fërë shfërim këmishe. Për bishta torën time, aj shumë me bukurishe. Kjo është nga këngët më të bukura, nga baladat që unë kam krijuar, me tekst të Alfons Zenelit. Kjo ka qenë para 5 vjetësh e kam krijuar, kur unë jetoja në Tiranë dhe punoja atje. Dhe ta thashë është një këngë që nuk është bërë me plan që ajtë ulem tani dhe do krijoj një këngë. Thjesht, më ka erdhur një ditë, e kam inxezuar vetë, prasaj kam vajtur një studio në Tiranë dhe atje e kam inxezuar. Është e bukur, në fakt, është shumë e bukur. Renato, keni ndonjë këngëtar të preferuar që kur keni qenë i vogël, për shembull, keni ndjekur si idhull ose një këngëtar që sot ju pëlqen për zërin që ka apo për tekstet që ka në këngët e tij? Nuk kam ndonjë qoftë shqiptar ose ftohuaj. Po një këngëtar të preferuar e keni? Ose një grup muzikor? Shqiptar, unë dëgjoj shumë këngë shqiptare, nuk kam ndonjë që ta dëgjoj natë e ditë.
Nga tuaj, dëgjoj shumë Michael Bublé, nuk e di disa e njojnë, besoj. Kurse në Shqipëri nuk kam ndonjë specifike, kështu që të them që e dëgjoj shumë. I njohë të gjithë, apo i pëlqej të gjithë, kur i thonë. Nuk mund të ndash dikë. Po, nuk i ndaj dot që të them një më shumë. Po, nga këngët e tua, mund të ndash dikë një këngë që e kemë shumë për zemër? Këngë nga të gjitha ato që ti ke krijuar, apo nga gjitha këngët e tua që ke realizuar deri tani dhe që janë publikuar, a mund të themi që njëra nga ato është më e preferuara? Nga baladat mund të them që është kënga që sapo ndoqëm, Kujtime zgjohe. Që gjithmonë që kur e dëgjoj, më ngjan një farë nostalgjie. Pastaj nga këngët folk popullore kam një këngë që kam krijuar para 2 vjetësh, edhe me videoklip, Shtuder Dashuria. Edhe ajo është një nga këngët më të mira time të realizuara. Edhe me videoklip, edhe me tekst e muzikë. Pra kur të pyesin se ti je këngëtar, të pyesin që çfarë të dëgjojnë nga ty, këto dy këngët janë ato që ti sugjeron më shumë. Sugjeroj këto, më pëlqejnë mua. Pastaj kam edhe disa të tjera që kam krijuar, po këto ndjem unë, dikush tjetër kur i dëgjon pëlqen diçka tjetër se. Çfarë mendimi keni për këngëtarët e rinj? Për këta këngëtarët e rinj që tani po dalin në skenë apo sapo kanë dalë? Për këta mendoj që është një problem sepse duhet të dish që në fillim edhe tua që të bësh atë çka ti do të bësh apo atë çka do publiku të bësh. Janë dy gjëra të ndryshme. Për shembull, unë për vete jam munduar të bëj edhe atë çka dua unë, po edhe atë që do publiku. Këto janë dy gjëra të ndryshme, them sepse të rinjtë të mos them 100%, po 99% dëgjojnë, pëlqejnë atë çka duan ata, çka pëlqejnë. Po nuk, unë mendoj që nuk është e drejtë apo nuk është e durr gjithmonë ajo që pëlqejnë. Sepse mund na pëlqejnë shumë gjëra, po duhet dim se çfarë. Dhe të shohim publiku në çfarë. Pastaj publiku ka një diçka tjetër, sepse publiku nuk mendohet shumë se çfarë i pëlqejnë mua, po tjetër, thjesht ai e dëgjon, ndihet mirë dhe pëlqen diçka. Të thashë janë dy gjëra të ndryshme sepse në qoftë se ti fokusohesh të ndjekësh një shkollë muzike, që kjo fillon që nga të rinjtë, duhet se spend të mos dëgjosh apo mos krijosh atë çka do publiku. Duhet ajo që duhet, dhe ajo që duhet ta thot vetëm shkolla, vetëm mësimet. Pra duhet të shkojë leksionet e para, nëse ti do që të bësh dikush vërtet dhe pastaj nëse ti nuk do të ndjekësh në shkollë muzike apo mjafton mund të dëgjosh muzikë, mund të bësh vetëm çka do publiku. Dhe asnjë që do vetë. Pra gjithë mundet jenë të kombinuar e këtë të gjërë. Edhe të kombinuar nuk jam shumë dakord, sepse po të shikosh muzika e huaj, nga këngëtarët e huaj, jam të ndarë. Aji që ben vetë muzikën baladë, ben vetë në baladë. Aji që ben folk, ben vetë në folk. Jam të ndara. Kurse ne këtu në Shqipëri duam të i bëjmë të gjitha. Dhe në fundë bëjmë asgjë. Po ndo njërë të futesh shumë në këto hip-hop, apo së që janë këta qunat rappers që bëjmë freestyle? Ta thash që unë jam munduar që në fillim, ose jam drejtuar nga... Në bëjmë men që babi më thoshte kur kanë qenë në fillimet e mija, më thoshte që për të bëjmë dasë magjia shkollaj, mund të bësh kur të duash, po të bësh një artista, po të bësh dikush vërtet, duhet të zgjedhësh shkollën. Dhe pasaj, unë vazhdova shkollën dhe besoj që bërë shumë që kam vazhdoar. Kohë të fundit ju jeni angazhuar dhe pra në bashkisë për Gradec të këndra kulturore. Po. Po, cilë është tekstualisht angazhimi juaj atje? Atje kam rreth 3 muaj që jem bërë pjestari këndrës kulturore Lazush për Gradeci. Deri tani ndjehem shumë mirë,
aty si pozicion ne merremi me gjithë aktivitetet e qendrës kulturore. Aktivitetet e fundit ishin 28-29 nëntori, që aty kënduam një këngë, një cover të një këngë shqiptare. Edhe luajtëm edhe një disa kuartete, bashkë fizamonik, violin, trombon dhe piano. Luajtëm së bashku me drejtorin Eritan Kamolli. Më përshëndesim. Luajtëm disa nga filma shqiptar, disa kolona zanore. Dhe të fundit që ne përgatitemi, është në nder të dilindjes të Lazgush Parandesit. Në datë 27, më zga më 27 djetor. 27, po përgatitemi të bëjmë diçka të bukur, të veçantë për atë. Dhe po përgatitim përsëri një këngë për fund vitin. Ku do marrim pjesë të gjithë. Po, shpresojmë që ta kemi edhe ne një ftesë dhe të vim të shohim të gjitha këto nga. Sigurisht. Renato, së fund me një mesazh për të gjithë ata që po të ndjekin sot. Mesazhin më kanë vetëm për të rinjt, sepse po. Për ata që kanë vite në këtë punë, nuk besoj se ka vlerë. Të rinjt duhet se s'ben, për mendimin tim, duhet se s'ben të t'ingranohen me kurse, me atë që ata ndjenë, piano, apo fizarmonik, apo violin, apo diçka tjetër, atë që ata ndjenë, dhe duhet se s'ben që ata të fokusohen mësimeve shkollore, dhe të mendojnë që vetëm shkolla mund t'i nxjerrë aty ku duhet. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit. Shpresojmë të kemi edhe njërë tjetër të ftuar me një projekt. Kemi ndonjë projekt të ri nga ju? Kishim si vjet, por pandemia na paralizoi të gjithëve. Po më ta kemi. Po. Në 2021 ishim besoj situata do jetë më mirë, kështu që do kemi edhe një këngë të re nga ju. Po, sigurisht. Sigurisht, falenderoj Renato që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit. Faleminderit edhe ju.